Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Pushimet në dy javëshin e dytë të gushtit, njihuni me surprizat e reja të motit ja kur nisë rënja e temperaturave. Meteorologu i njohur Akil Osmani ka treguar parashikimin e motit për fundjavën, ku tha se do të ketë dominim të kthjellimeve në zonat bregdetare dhe zonën qendrore. Ndërsa për sa i përket vlerave termike, temperatura do të pësojë një rënje shumë të lehtë dhe do të arrijë deri në 38 gradë Celsius. Mbetemi në mbizotërimin e kthjellimeve në pjesën më të madhe të territorit shqiptar gjatë ditës së sotme, por po ashtu edhe gjatë fundjavës, duke sjellë dominim të kthjellimeve në zonat bregdetare e kryesisht edhe në pjesën qendrore, ndërsa në zonat malore her pas here pritet të kemi kalime vranësirash, por që nuk pritet të gjenerojnë rreshje. Për sa i përket vlerave termike, një rënje të tyre do të ketë gjatë ditës së sotme. Për sa i përket vlerave termike, një rënje të tyre do të ketë gjatë ditës së sotme, por edhe fundjavës, duke bërë që maksimumet në territorin shqiptar të shkojnë jo më shumë se 38 gradë ditën e diel në zonat e ulta, ndërsa në vendet bregdetare pritet që maksimumet të luhaten në vlera 36-37 gradë Celsius. Lajmi mirë vjen për sa i përket parametrit të erës, pasi gjatë ditës së sotme, por edhe po ashtu në fundjavë, pritet që ajo të dobësohet ndjeshëm, është shprehur Hakili. Meteorologu ka treguar se pas datës 17 do të ketë një rënje të lehtë të temperaturave deri në 2-3 gradë Celsius, por edhe 10 ditë që i fundit e gushtit do të ketë sërish temperatura relativisht të larta. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.